Osmani e uron djalin e saj nga shtrati i spitalit për një qershorin. Moderatorja Arbana Osmani është tashmë nën e dy djemve, Jonit dhe djalit të vogël që e pagëzoi me emrin Djell. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ndan her pas here imazhe me djalin e saj më të madh, duke e bërë një ndër fëmijët më të njohur në vendin tonë. Së fundmi, Arbana ju ka uruar të gjithë fëmijëve gëzuar një qershorin nëpërmjet një fotoje as pak të zakont së bashku me Jonin. Siç tregon dhe moderatoria, ai ka operuar bajamet me sukses dhe duket mjaft mirë me shëndet. Sot në këtë një qershor, një ditë pasi operuam bajamet me sukses. E vetmja gjë që mund të uroj për gjithë fëmijët është shëndet. Mendimi im shkon për të gjithë prindrit të cilët përballen dhe vuajn probleme shëndetësore të të vegjëlve të tyre. Zoti ju dhënë forcë dhe durim. Gëzuar një qershorin, shkroi Arbana krahas fotos me të birin.